Përshëndetje të gjithëve, do të avijojmë së bashku këtu maratonën zgjedhore 2023 në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Ka qenë një proces maraton, duhet thënë që nga votimi i djeshëm dhe deri tek procesi i numërimit i cili dal nga dal po shkon drejt fundit, por një gjë është e qartë edhe pse nuk kemi pra një dalje zyrtare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ajo që është e qartë, e dukshme, e pakundërshtueshme deri më tani është fitoria e thellë e Partisë Socialiste në zgjedhjet lokale të 14 maj 2023. Të gjitha të dhënat që disponohen si nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ashtu edhe nga të dhënat që vijnë drejt për së drejti nga komisionet zonale të administrimit zgjedhor, pra atje ku po numërohen dhe votat e fundit, tregojnë se socialistët janë e përsi të dukshme në mbi 50-55 bashki të vëndit, duke lënë në fare pak njësi vendore për kraun tjetër, për kraun e opozitës. Letë ndjekim një kronik e cila na jep këtë panoramë të fitore së thellë të Partisë Socialiste. Partia Socialiste rëmben sërish votat e shqiptarve nga veriu në jug në zgjedhjet lokale të 14 majit. Me një fitore të thellë, socialistët arritën të mundin bindshëm kandidatët e koalicionit Bashk Fitojmë, por edhe Partisë Demokratike Zyrtare e të partive të tjera në garë. Të dhëna deri në orët e drekës të SH-s tregojnë se PS ka marrë mbi 50 bashki. Triumfi Edi Ramës u shpall pas një dyshim në tri bashki në të cilat u bë numërimi elektronik. Rakip Suli në Kamës, Gledjan Lataj në Elbasan dhe Blerim Shera në Vorë janë kandidatët socialistë që do të drejtojnë për 4 vite të ardhshme bashkitë. Ndërsa në Tiranë Erjon Veliaj është drejtmarrjes së mandatit të tretë, ku deri në këto momente është në një diferencë prej 20% të votave. Partia Socialiste ka arritur një fitore të thellë edhe në bashki të cilat për më shumë se 3 dekada ishin të djathta. Bashkia e Devollit do të drejtohet nga Eduard Duro, ndërsa ajo e Matit nga Gron Malaj. Befasi e këtyre zgjedhjeve mbetet edhe fitoria në bastionet të pathyeshme e Benet Becit në Shkodër dhe e Rexhe Biberit në Tropoj, ku duket se PS ka gjetur Chelsin për të përmbysur rezultatin. Numërimi i votave ka përfunduar në pjesën më të madhe të bashkive në vend, ndaj një pjesë e tyre nuk janë as pak surprizë. Korça, Vlora, Saranda, Lushnja, Fieri, Tepelena, Rogozhina, Kuksi e të tjerë i kanë qëndruar sërish besnik Partisë Socialiste. Në një diferencë të vogël votash, PS ka marrë disa bashki të tjera si Rogozhina apo Belshi. Në votimet e së dielës ra në sy pjesëmarrja relativisht më e ulët nga sa parashikohej. Të dhënat paraprake tregojnë për një prani në proces në nivelin e 37.79%. Kuksi, Dibra dhe Tirana rezultojnë tre bashkitë me pjesëmarrjen më të madhe në votime. Kolegja Enkeleda Mema ndodhet në ambientet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Enkeleda, mund na bësh një panoramë më të detajuar të rezultateve të deri tanishme në të gjitha bashkitë e vendit? Përshëndetje Landi, duket se po shkojmë drejt fundit të procesit të numërimit të votave. Janë vetëm 15 bashki që ende nuk e kanë mbyllur përfundimisht dhe ta kenë certifikuar rezultatin e tyre nga KZZ përkatëse e më pas për të certifikuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Bashkitë të cilat e kanë mbyllur tani më procesin e numërimit janë 44, nga këto rezulton Partia Socialiste fituese me numrin më të madh të bashkive me 38 dhe koalicioni Bashk Fitojmë vetë me 6 bashki. Do doja të rendisja Landi vetëm diferencën e votave në këto bashki të cilat është mbyllur numërimi i votave. Do t'i kërkuja regjistë, lutem mos më kthej zërin tim në kufje sepse më pengon, pra shkosa do duhet më lexoj shifra. Atëherë në bashkinë Puk fitues është Bashk Fitojmë me plus 973 vota, në bashkinë e Tropojës Partia Socialiste me 250 vota, në bashkinë Dibër sërish socialistët me 7399
të vota, në Klos PS me 797 vota plus, në Mat me 4537 socialistët përsëri plus, në Kamës përsëri e Majta me një diferencë të thellë prej 11550 votash, në Vor përsëri PS me 61.67 vota, në Rogozhin me një diferencë shumë të ngushtë, në fakt mes dy kandidatëve të koalicionit Bashk Fitojmë dhe Partisë Socialiste me vetëm 23 vota diferencë Partia Socialiste, sërish Partia Socialiste në Elbasan me 7866 vota, në Belsh përsëri me një diferencë shumë të ngushtë prej 43 votash, gjithnjë mes Partisë Socialiste dhe koalicionit Bashk Fitojmë, në Peqin rezulton përsëri PS fituese me 1723 vota, në Gramsh 634, në Librazh 6807, në Prenjas 2693, në Berat 6186, në Dimal Partia Socialiste është në diferencë prej 1535 votash, do ndalen pak në Dimal sepse është bashkia në të cilën kë forcë e tretë është Partia Demokratike në komandimin e Enkeleta Libejajt dhe jo përfaqësuesi kandidati i Bashk Fitojmë. Pra është në e vetmja bashki ku Partia Demokratike është e vendosur e dyta dhe jo forcë e tretë. Në Poliçam PS me 2800, në Korç 7365, në Malish 6699, në Pustez 623, në Kolonjë 1723, në Dropull 3050, në Përmet 3080, në Këlcyr edhe këtu midis PS-s dhe koalicionit Bashk Fitojmë kemi pasur një rezultat të ngushtë, në favor të PS-s vetëm 82 vota, në Memalia i kemi koalicionin Bashk Fitojmë me 224 vota, rikthehemi përsëri te PS-ja fituese në Tepelen me 3577 vota, në Selenici 1700, në Bashkinë e Himar kemi fitues koalicioni Bashk Fitojmë zotin Beleri me 19 vota që aktualisht është nën arrest. Është interesante Bashkia e Himar se si do të vijojë procesi për më vonë për vetë situatën sa politike dhe zgjedhore që aty do zhvillohet, nëse do të kemi një vendim, pra që gjykata do ta gjejë të fajshëm zotin Beleri për akuzat të cilat rëndojnë ndaj tij, atëherë ai do të jetë pjesë e ligjit të dekriminalizimit dhe normalisht në Bashkinë e Himarës do të kemi zgjedhje të pjesshme vendore. Nëse është e kundërta, zoti Beleri do të jetë drejtuesi i Bashkisë së Himarës pas disa vitesh e drejtuar nga socialistët. Vazdojmë me fitoren e socialistëve në Sarand me 7166, në Konispol me 1260, rikthehemi te fitoria e Bashk koalicionit Bashk Fitojmë në Mirdit me 1195, PS-ja fituese në Lushnje me 9050, në Patos me 5453, në Roskoves me 579, do ndalen pak te Mallakastra Landi për faktin sepse jemi në kutitë e fundit, ndoshta mund të kemi një përmbysje të rezultatit. Dy kandidatët i koalicionit Bashk Fitojmë Agron Kaplanaj dhe Qerim Ismaili i Partisë Socialiste janë në një rezultat të ngushtë, ka një diferencë deri në 200 deri në 300 vota, por do të mbetet numërimi i katër kutive të fundit për të kuptuar nëse Partia Demokratike do të ketë një fitues në një nga 61 bashkitë e vendit. Rikthehemi me fitoren e socialistëve në Skrapar me 707, koalicioni Bashk Fitojmë në Fusharrës me 821, PS në Cerrik me 5028, 1260 në Delvin, koalicioni Bashk Fitojmë në Has me 932, në Libov sërish socialistët me 167, po ashtu në Vlorë me... Kemi një shkëputje nga lidhja e drejt për drejt që kishim me kolegen Enkeleda Mema nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ajo na bën një panoramë shumë të detajuar të gjitha rezultateve të deri tanishme në të gjitha bashkitë e vendit. Kujtojmë se nga 44 bashki që tashmë i kanë këto rezultate, 38 i ka fituar Partia Socialiste, pra është zyrtare, dhe 6 partia koalicioni Bashk Fitojmë i zotit Berisha dhe i zotit Meta, ndërkohë që vjen procesi për 7 bashki të tjera, në të cilat sigurisht që trendi duket, pra është i qartë se ku do të shkoj fitoria, por me gjitha të le të presim edhe numërimin e votave të fundit. Fjala është paktën për shembull për bashkinë e Mallakastrës, aty ku ka një garë të fort mes kandidatit të Partisë Demokratike Zyrtare, zotit Kaplanaj, dhe rivalit të tij nga Partia Socialiste. Ndoshta pak më vonë mund të lidhemi me kolegen tonë Merita Hoxha, e cila ndodhet atje për të na dhënë më shumë informacione. Gjithsesi, sërish me Enkeleda Memën për të përmbyllur lidhjen tonë, nëse e kemi në lidhje Enkeleden. Po, Enkeleda, dhe njëherë për ta përmbyllur argumentin tonë.
Po, duke qenë dy bashkitë e fundit më gjeli, va UDS dhe PS-ja dhe në këto bashki diferenca në vota është shumë e madhe. Na mbete në vetëm 15 bashkitë e fundit për të numëruar landin, nëse do të bëjmë një parashikim të shkurtër, nga 15 bashki mund të kemi ndryshim një deri në dy bashki dhe rezulton që Partia Socialiste mund të jetë presim Ballakastrën dhe Lezhën, duke qenë se kemi rezultate shumë të afërta mes kandidatëve në garë, duke jeshur këto të dyja, na mbeten edhe 13 bashki, ku Partia Socialiste është kryesuese dhe mund të themi që Partia Socialiste mund të shkojë në 14 maj me fitoren e 54 bashkive. Megjithatë, ky është një projeksion paraprak që unë bëra, do të presim rezultatin përfundimtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo të dhëna që referohen nga KZAZ-t për të kuptuar se cila është fitoria e Partisë Socialiste në këto zgjedhje vendore. Nuk e di Landi nëse do të kishe interes vetëm për qarkun e Tiranës, për bashkinë e Tiranës konkretisht? Po, le të ndalim edhe tek Tirana për të kuptuar se si është trendi këtu në Tiranë, në kryeqytet, pra në bashkinë më të madhe të vendit. Ne do të japim më vonë edhe një kronik lidhur me këtë çështje, pra për bashkinë e Tiranës, megjithatë meqense ndodhesh në KQZA, mund të na thuash, domethënë, rezultatet deri më tani. Nga 673 qendra votimi Landin që janë numëruar, nga 941 që janë në total, Partia Socialiste është fituese në bashkinë e Tiranës, bashkinë më të madhe në fakt, është kandidati Erjon Veliaj, i cili ka përftuar deri tani 111.527 vota, ndërsa kundërshtari i tij kryesor, Belind Kılıç nga Bashk Fitojmë, ka 70.833 vota. Pra kemi rreth një diferencë prej 40.000 votash. Duhet kujtoj këtu që ky ka qenë edhe një nga baset që Erjon Veliaj ka vënë vetës së tij që në zgjedhjet e 14 maj diferencën mes kundërshtarit të tij do ta kishte të paktën në 40.000 vota. Interesante në bashkinë e Tiranës Landi është sepse kandidati i Partisë Demokratike Roland Bejko ka marrë vetëm 8.742 vota dhe nëse do ta krahasoj me Arlind Çorin, i cili është le të themi një politikan i ri, mori pjesë në këto zgjedhje për herë të parë me një parti të re politike që është Lëvizja Bashk, ka më shumë vota se ai, 9.726 vota. Ky është rezultati paraprak i Tiranës, duket që edhe kutit që kanë mbetur për të numëruar vështirëse mund të thyen rezultatin me një diferencë mes dy kundërshtarëve kryesor, Veliaj Kılıçi prej 40.000 votash. Edhe një pyetje e fundit shkurt përpara se të kalojmë në një lidhje me kolegen Merita Hoxha nga Ballakastra. A ka ndonjë qendër votimi në të cilën procesi është bllokuar? Kemi një blokim në qendrën në bashkinë e Kavajës, procesi është pezulluar sepse komisionerët e forcave të ndryshme politike dhe kryesisht të Partisë Socialiste dhe koalicionit Bashk Fitojmë janë në konflikt me njëri tjetrin, e pra i shkosa konflikti mes dy personave nuk është zgjidhur, do të presim dhe një vendimarrje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nëse do të kemi një përjashtim të këtyre komisionerëve dhe zëvendësimin e tyre më të tjerë për të vijuar normalisht procesin e numërimit. Ndërkohë në finish jag dhe në malësi të madhe, komisionerët për shkak të lodhjes kanë marrë një pushimi, pritet të nisë edhe aty numërimi i votave nga momentin në moment, ndërsa në qarkun e Tiranës kemi 5 këzazë, është e njëjta arsye Landi, komisionerët janë të lodhur, kanë marrë pushim dhe duhet të fillojnë më pas procesin e numërimit. Nga komisioneri shtetror i zgjedhjeve Ilirian Cilibashi, është lënë si afat që deri në orën 10 të kësaj dite të paktën të kemi përfunduar rezultatin përfundimtar për sa i përket kandidatëve për kryetar bashkie dhe ndërkohë të fillojë numërimi për këshillat bashkiak, edhe pse paralelisht në disa bashki numërimi për këshillat bashkiak ka nisur. Mirin Keleda, faleminderit për këto të dhëna që sollet drejt për së drejti nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nuk e di nëse kolega Merita Hoxha është tani në lidhje për të na dhënë të rejat më të fundit që vijnë nga bashkia e Ballakastrës, po e kemi Meritën. Merita, procesi atje në Mosgaboj është tek kutia e fundit. A mund të na thuash se si është rezultati dhe gara aty si po zhvillohet? Landi të përshëndes, në fakt, këtu në Këzazën 62 në qytetin e Ballshit, sa po ka përfunduar festa e socialistëve. Kandidati socialist, Qerim Ismailaj, sa po numëruan dy kutit e fundit, rezultoi fitues me 350 vota më shumë se kandidati i Partisë Demokratike, Agron Kaplanaj. 350 vota më shumë ka marrë zoti Ismailaj në raport me zotin Kaplanaj. Si kanë qenë? Do të na duhet të presim akoma edhe pak për shifrat përfundimtare pasi ato janë ende në proces, por diferenca mes tyre ishte 350 vota. Pak më parë kjo ishte vetë
Taulan Valla, i cili po prite me padurim në fakt se se kishte dyshim që këto dy kutit e fundit mund edhe të themi në rezultatin ose ndoshta ta linin atë në barazim. Dhe një pyetje shkurt, Merita, kandidati i koalicionit Bashk fitojmë në këtë bashki, sa vota ka marrë nëse ke këtë dhënë? Deri në përgjithësimin e fundit, kandidati Resmi Shana i koalicionit Bashk fitojmë kishte 592 vota. Dhe në dy kutit e fundit që u numëruan, emri i tij u përmend vetëm 3 herë, kështu që kjo shifër mund të jetë 5 vota më shumë, mendoj. Megjithatë, ishte ka qenë le të themi një numër votash i këtij kandidati, i cili nëse do ishte bashkë me kandidatin tjetër të Partisë Demokratike, mund të kishin superuar, mund të kishin tejkaluar dhe kandidatin e Partisë Socialiste. Nëse ne nuk kishim një opozitë të përçarë, ndoshta rezultati mund të ishte ndryshe, ndoshta Bashkia e Mallakastrës në hartën e rezultateve do të merrte gjyrën blu. Mirë, Merita Hoxha, faleminderit për këtë lidhje. Pra është konfirmuar në Mallakastër, ka shpallur fitoren kandidati i Partisë Socialiste Qerim Ismaile. Do të shkojmë tani në një konferencë të parën, duhet të thënë, të misionit OSBE Odir, misioni i vëzhguesi zgjedhjeve, i cili ka ndjekur të gjithë procesin, fushatën dhe procesin e votimit të ditës së djeshme, si dhe atë të numërimit që po ndodh. Le ta ndjekim për të parë vlerësimin e tyre për procesin. Ulam plotës mjaft të realizuar që u drejtua nga politike në nivel vendor. Më lejoni të theksoj se zgjedhjet vendore duhet jenë një mjet për njerëzit, që ata të vendosin nëpërmjet votës së tyre për çështjet vendore. Megjithëse shumë kandidatë konkuruan në këto zgjedhje vendore, in addition, some previous Congress recommendations stemming from past observation missions in Albania remain unaddressed, including the modalities of appointment and dismissal of members of electoral bodies and their training, in order to ensure professionalism of the whole election administration. As previously noted, our delegation also encourages the authority to revise provisions related to independent candidates, as well as clarifying residence requirements for voter registration at local level, in the light of this, our Congress recommendation on electoral lists and voters residing de facto abroad. Following this mission, we will prepare a detailed report together with our recommendations. This will be addressed to the authorities of Albania and will be presented for adoption at the next Congress session, which will be held in Strasbourg in October. Finally, let me conclude by thanking all the members of this International Election Observation Mission. We were delighted to work alongside OSCE ODIHR and the European Parliament on these elections. These joint missions enable us to further cross-check observations made on election day and to consolidate. Duket se ka padur një problem me përkthimin në këto momente të raportit që po mbajnë vëzhguesit e misionit të OSBE Odirit. Megjithatë, derisa të rregullohet ky problem, ne do të vijojmë për të prezantuar zhvillimet e ditës së sotme, ndalimi tek kampi opozitar, koalicioni pra i opozitës i drejtuar nga Zoti Berisha dhe nga Zoti Meta kanë dështuar në këto zgjedhje duke marrë vetëm 6 bashki të paktën deri në këto momente, edhe pse në numërim ndodhet disa bashki të tjera. Megjithatë, të gjitha këto bashki duhet thënë janë të vogla, janë kryesisht në veri të vendit, vetëm 2 janë në jug dhe janë bashki të cilat praktikisht nuk është se kanë një rëndësi shumë të madhe në hartën e përgjithshme elektorale të vendit. Le ta ndjekim. Teksa shpresa e kandidatëve të koalicionit Bashk fitojmë ishte të merrnin votat në bastionet që i konsideronin të djathta, kjo pritshmëri është të përmbysur. Deri në orët e drekës së të hënës, të djathët kanë marrë vetëm 6 bashki në zgjedhjet vendore. Puka ishte bashkia e parë që mbylli procesin e numërimit dhe shpalli fitues Rok Dodaj, kandidatin e koalicionit opozitar që ja doli të merrte 3480 vota kundrejt socialistit John Gjonaj. Me afro 56% të votave, koalicioni i dyshes Berisha Meta rëmbeu fitoren edhe në bashkinë e Hasit me kandidatin Miftar Dauti e në atë të Fusharësit me Hilt Curin.
1196 vota më shumë mori kandidati Albert Mulyshi kundrejt rivalit të Partisë Socialiste Ndret Stedaj për Bashkinë e Mirëditës. Gara e fortë për Bashkinë e Himarës mbajti në nethe kandidatët e të dyja partive. Me një diferencë të ngushtë prej 19 votash, Alfred Beleri i mori fitore një Jorgo Goros i cili kandidonte për një mandat të katërt në këtë bashki. Ndonë se në jug të vendit nuk ka arritur të fitoj asnjë bashki, të vetmit që i kanë dhënë votën koalicionit të opozitës ishin qytetarët e Memalijaj që në këtë mandat do të drejtohen nga Albert Malaj. Ndërkohë ashtu si shpritej, zoti Berisha, pas këti rezultati ka bërë të qartë se nuk e njeh pra zgjedhjet e së dilës, nuk e njeh procesin zgjedhor të cilin ai e konsideroi një farse elektorale, tha zoti Berisha shprehimisht, drejtuesi i koalicionit Bashk Fitojmë, ka akuzuar dhe kryeministrin Edi Rama, qeverinë e tij se ka blerë vota, ka përdorur krimin e organizuar në zgjedhje dhe ka intimiduar votuesit shqiptar. Le të ndjekim kronikën. Ndërsa Partia Socialiste ka vënë vulën e saj tek pjesa më e madhe e bashkive të vendit, kreu i koalicionit Bashk Fitojmë, Sali Berisha, doli në një deklarat për mediat nga selia e Partisë Demokratike duke shpallur mosnjohjen e zgjedhjeve. Berisha i quajti këto zgjedhje një farsë ku sipas tij u dhunua si asnjëherë më parë vota e shqiptarëve. Makineria elektorale e narkoshtetit të parë dhe të vetëm në Europë, industria e të mërshme e blerje së votës, bote e krimit dhe oligarkis dhunua si kur historin e këti vendi votën e shqiptarve. Janë të panumërta aktet se gjatë këtyre muajve narkoshteti zbatoi programin e asgjësimit të lirisë së votës. Kjo është një ditë e vështirë. Unë jam këtu për të dënuar me forcën më të madhe këtë farsë elektorale. Motej Berisha ju dha kurajo për fajsuesve të opozitës që po vjojnë punët në qendrat e numërimit për bashkitë mbetura. Jam këtu për të bërë thirrje të gjithë për fajsuesve të opozitës në komisionet e numërimit të vazhdojnë me përkushtim detyrën e tyre. Mbasi, është në parimin dhe qëllimin tonë të bëjmë gjithçka për mbrojtje e votës së qytetarëve shqiptarë. Pretendime për manipulime Berisha ngriti edhe një ditë më parë duke u referuar garës në Bashkinë e Kamzës, edhe pse atje u zhvillua votim dhe numërim elektronik. Do të shkojmë në Berat për një lidhje të fundit me kolegen Frida Mavriqi, por përpara se të bisedojmë me Fridën, kemi një reagim të drejtuesit të dytë koalicionit Bashk Fitojmë, zotit Ilir Meta, drejtuesi i Partisë së Lirisë. Pak minuta më parë, ai ka reaguar me të njëjtën në gjuhë që foli dhe zoti Berisha, po citoj reagimin e zotit Meta. Narko zgjedhjet e narko shtetit, shkruan zoti Meta. Zgjedhjet vendore të 14 majt në Shqipëri u zgjësuan që pa filluar, dhe duke mos regjistruar opozitën në mënyrë të paligjshme, duke hequr komisionerët dhe numëruesit e opozitës, duke përdorur tatimorët për presion ndaj çdo biznesi, duke kërcënuar votuesit e opozitës me gojën e kryeministrit për pasojat që do kishin nëse votonin për opozitën, shkruan zoti Meta. Ai shton se zgjedhjet janë zgjësuar edhe ditën e zgjedhjeve me zhbërjen e elementit themelor të sigurisë në zgjedhje që ishte identifikimi elektronik, duke i kthyer qendrat e votimit në vende ku është dhënuar hapu ligjit dhe ku është ushtruar presioni pa shembull sipas Metës, duke u mbushur me qindra drejtor ministrish, sekretar, drejtor bashkie, administrator e në punsa gjithfarësh përfshirë dhe policë dhe bandit. E gjithë kjo, thot Meta, me mbështetjen e hapur nga grupet kriminale dhe të narkotrafikantëve që fatkeqësisht u bën njësh me policinë e shtetit. Zoti Meta, megjithatë, thot se shqiptarët kanë dhënë një mesazh shumë të rëndësishëm guximi duke marrë pjesë në këto zgjedhje.
dhe duke u përballur me presionin mafios të narkoshtetit. Narkozgjedhjet, thot Meta, i nxorën në shesh hapur të gjithë narkomanipuluesit e qeverisë, të cilët janë evidentuar me emër dhe me mbiemër. Çdo veprim i tyre është evidentuar me mira fakte që rëndojnë mbi ta, thot Meta, euro humbi 10% të vlerës, aq shumë është përdorur ajo për të influencuar votuesit. Dhe në fund, zoti Meta shkruan, asnjë narkozgjedhje nuk mund të mbajë peng lirinë dhe të ardhmen e shqiptarëve. Thënë ndryshe, ky qëndrim i zotit Meta është i njëjtë me atë të zotit Berisha, që nuk e njohin humbjen, nuk e pranojnë rezultatin e 14 majt. Nuk e di nëse Frida ndodhet në lidhje të drejtë për drejtë tani nga Berati. Frida, edhe një herë mund të na rikapitulosh të gjithë situatën atje, rezultatet dhe atë se si është pritur ky rezultat nga palët. Landi, përshëndetje, unë ndodhem jashtë ambienteve të KZAZ-s 65 këtu në qytetin e Beratit, ku dhe në fakt u numëruan kutit e fundit, nga të cilat u shpall fitues kandidati i Partisë Socialiste Ervin Demoj, që aktualisht është edhe kryebashkiaku i Beratit. Fitoi me një diferencë të thellë votash, mbi 6000 vota më shumë se kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë, Zia Ismaili. Specifikisht, Ervin Demo ka marrë 16.580 vota, por kundrejt 1394 të Zia Ismailit. Pjesëmarrja vetëm në bashkinë e Beratit ka qenë e ulët, nëse do e krahasoni me 2015-ën e 2019-ën, konkretisht ka qenë 37.02%. Procesi i numërimit është mbyllur rreth orës 13:30 minuta, ku pranishëm në qendrën e votimit në shpallin e rezultatit, ka qenë edhe kandidati socialist Ervin Demo dhe drejtuesi i qarkut Beratit Bledi Çuçi, të cilët së bashku me simpatizantët dhe me vëzhguesit e partisë të tyre e kanë pritur me entuziazëm dhe me duar tërkitje këtë moment. Vjojmë me bashkinë e Korçës, ku më falë, të Kuçovës, ku më duhet të teksoj se në këtë bashki ka qenë gara më e fortë e gjithë qarku të Beratit, sepse kandidati socialist Krishtin Kajdari ka fituar me një diferencë të vogël votash për kundrejt atij të koalicionit Bashk Fitojmë Lefter Maliqi, i cili ka marrë 682 vota më shumë se Lefter Maliqi. Specifikisht, Krishtin Kajdari ka fituar me 49.79%. Dhe forcë e tretë në bashkinë e Kuçovës ka dalë Partia Demokratike me Ilirian Kodxaj me 739 vota. Pjesëmarrja në bashkinë e Kuçovës ka qenë 29.49% të votuesve. Më falë, Frida, ndalim pak të Kuçovë, ku kemi patur tre kandidatë, si në pak bashki kanë qenë tre kandidatë, pra PS-ja, PD-ja dhe koalicioni Bashkë Fitojmë. Pra, votat e kandidatit të PD-s, nëse dhe i bashkoheshin kandidatit të Bashkë Fitojmë, do të kalonin shumën e mbledhur nga kandidatit socialistë? Polandi, do të kaloni, sepse diferenca është me 682 vota. Ndërkohë që vetëm kandidati Partisë Demokratike ka marrë 739 vota. Po, ndërkohë në... Lefter Maliqi nga Bashkë Fitojmë ka marrë 6222 vota. Me një logaritje të thjesht, do e kalonte nëse do ishim bashkë. Pra, e kalonte nëse do ishim bashkë të ndarë solën humbje. Ndërkohë në Dimal, në bashkinë e Dimalit, kemi një tjetër situatë. Edhe në Dimal, kemi tre kandidat, por forcë e dytë politike në bashkinë e Dimalit ka dalë Partia Demokratike Zyrtare me 36.15% të votave, specifikisht e përfyrë kjo në vota 4.105 nga Dritan Sula, pra kandidati Partisë Demokratike ka qenë Dritan Sula. Forcë e dytë ka dalë koalicioni Bashkë Fitojmë me Gentian Meçi, i cili ka marrë vetëm 1.475 vota, dhe forcë e parë politike me një diferencë të madhe votash dhe me një përqindje të lartë me 50.85%, ka dalë sërish Juliana Memaj me 5.774 vota. Diferenca është diku te 1.669 vota. Me gjitha të fitoren, le të themi të kandidatit fitoren në thojzës nuk është fitore, por renditja i dyti i kandidatit të Partisë Demokratike, kujt i atribuohet, Partisë Demokratike apo vetë kandidatit si figurë? Në fakt, Landi, nga informacionet dhe nga situata që kemi parë në teren këto ditë, fitoren i atribuojnë më shumë vetë kandidatit, Dritan Sula, se sa ta lidhin me logon e Partisë Demokratike Zyrtare, të paktën për bashkinë e Dimalit.
Kjo konfirmon dhe një herë se sa e rëndësishme është figura e kandidatit që prezentohet nga partit në zgjedhje. Po, po ndërkohë, kandidati Lefter... Frida, më falë, kandidati Lefter Maliqi, i cili ka shënuar humbje në këto zgjedhje, e ka pranuar rezultatin apo ka ngritur pretendime për manipulime? Për kandidati Lefter Maliqi, në fakt që gjatë ditës së dieshme ka dalë deklarata duke pretenduar se procesi i numërimit, i votimit dhe nisja e procesit i numërimit ka patur parregullsi gjithmonë sipas tij, duke bërë edhe deklaratat e tij përshtyp, duke u ankuar edhe tek forcat e policisë. Edhe ditën e sotme, në fakt më duhet të theksoj që deri në orën 12 paradite Lefter Maliqi ka qenë në avantazh me mbi 100 vota plus nga kandidati i Partisë Socialiste, por ato që vendosën fitoren e PS-s dhe humbjen e tij kanë qenë kutitë e votimit të qytetit dhe pas humbjes së tij, le të themi, ai ka dalë duke mos e pranuar rezultatin në një farë mënyrë dhe duke pretenduar se votat sipas tij u votën në momentin e fundit. Po, ndërkohë në bashkinë e Skraparit dhe në Mosgaboj në Polican, si është pritur rezultati atje nga palët? Ka pasur kontestime? Landi, në Skrapar, edhe në Skrapar ka qenë një diferencë e vogël votash që i ka dhënë fitore në Adriatic Memës të Partisë Socialiste me 3456 vota për kundrejt atij të koalicionit Bashk Fitoi me Uglen Mustafallari me 2733 vota. Diferenca ka qenë vetëm 723 vota më shumë. Kanë qenë 23 qendra votimi dhe pjesëmarrja në fakt në Skrapar ka qenë e lartë krahasuar me bashkitë e tjera të qarkut të Beratit, ka qenë 50.02%. Nga kandidati humbës i koalicionit Bashk Fitoi deri më tani nuk ka patur ndonjë deklaratë për pretendime të humbjes, megjithatë pritet nëse do ketë në vim. Po në Polican? Për të vijuar në Policanin ku ka qenë bashkia në të cilën ka fituar bindshëm dhe me një rezultat, me një diferencë shumë të thellë, kandidati Partisë Socialiste me 78.87% e përkthyer në vota 3756, forcë e dytë ka dalë koalicioni Bashk Fitoi, më fal, forcë e dytë ka dalë Partia Demokratike me Florian Qamën me 845 vota dhe forcë e tretë koalicioni Bashk Fitoi me Behar Gjoferajn me 9.68% të votave. I sa ti mandat është ky që merë kandidati socialist në Mosgaboj, zoti Zotke? Në Mosgaboj e ka qënë dhe 2015, mandati i tre duhet tjetë në Mosgaboj, më duhet da konfirmoj këtë. Pra, socialistët janë të bindur dhe po vazhdojnë me këtë tren fitore që kanë në Polican, nuk kanë shansë që ta lëshojnë këtë bashki. Diferenca ka qënë dhe 3200 vota që i ka të fitore. Nga diferencat më të thella, në fakt, duhet thënë kjo për bashkitë e vogla. Mirë, Frida, faleminderit për këto të dhëna. Po, faleminderit për këto të dhëna që përcolle për qarkun e Beratit me garë shumë interesante, duhet thënë, në Berat, pra që nga fitore shumë e thellë në Polican, tek pjesëmarrja e lartë në Skrapar, tek kandidati Partisë Demokratike Zyrtare i cili kaloni dyti në Dimal, apo tek rezultati i ngushtë në Kuçov. Faleminderit Frida, ndërkohë do kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegen ton Bela Cene, e cila tashmë ka përmbyllur, le të themi, procesin e numërimit në Vlorë dhe sidomos në Himar. Bela, çfarë mund të na thuash në mbyllje të procesit në këto dy bashki të rëndësishme që ti ke ndjekur? Përshëndetje Landi, ndodhem në bashkinë e Himarës, unë jam specifikat i kam sidomos për këtë bashki. Duhet të them që në kryet të kësaj bashkie do të jetë kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë, Dionisis Fredi Beleri. Ai ka fituar me një rezultat shumë të ngushtë, prej vetëm 19 votash, nëse kështu do ta përkthej në një numër votash, janë 3837 votash që e ka dhënë titullar zotin Beleri. Ndërsa, ky është rezultati për kryer në përqindje 50.12%, ndërsa Jorgo Goro ka fituar 3818 vota ose 29.88% të votave totale që ishin 7859 tila. Ndërkohë, votat të pavlefshme janë 204 dhe në fakt bashkia e Himarës ka pasur specifika sa i takon si rezultatit, por edhe rastit vetë fituesit të kësaj bashkie, pra kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë.
Duke qenë se numri i votave të pavlefshme është 204 dhe e i kalon së rëthën përqindjen diferencen që me cilën fitoj zoti Beleri, atëherë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka së rëthën vullën e fundit për sa i takon marrjes apo jo, apo mbajtjes apo jo të 4 viteve të mandatit të kësaj bashkie. Përkundër kësaj, aktualisht u flasim zoti Beleri e priti lajmin nga fqelia e paraburgimit në Tiranë, edhe në fakt do të jetë këto gatësesa të gjykatës së posaçme ato të cilat do të konfirmojnë nëse masa e sigurisë vendosur nga gjykata e Vlorës ajo e arrestit në Burg do të konfirmohet edhe nga gjykata e posaçme, më pas do të jetë kompetenca e SPAK-ut, një tjetër vendimtar e gjykatës së Vlorës duhet thënë që ja kaloi kompetenca SPAK-ut, duke qenë se është në tabelën edhe në jurisdiksionin e kësaj prokurorie të hetoi rastin për të cilin Beleri u arrestua vetëm 15 minuta nga mesnata e 12 majit edhe 48 orë nga garimi. Ai u arrestua në akuzën e korrupsionit aktiv në procesin zgjedhor, e siç e thash, do të jetë prokuroria e posaçme që do të hedhë dritë mbi hetimet e mëvonshme. Nëse ne Bela. Do të jetë një skenari prokurorisë posaçme, vijimi i hetimeve dhe do të jetë gjykata e posaçme e cila do të jap vendimin nëse akuza që rëndon mbi zotin Beleri do të pushohet apo do të kalojë në një gjykim të themelit. Në rast të ky skenari i dytë ndodh, atëherë do të presim vendimin e apelit të posaçëm për të parë fatin e bashkisë së Himarës. Kjo është procedura, Bela, kjo është procedura që shpjegove, e kemi të qartë. Pra është SPAK-u ai që vendos tashmë, mbyll dosjen e çon gjykata vendos çfarë do të bëhet me zotin Beleri dhe në varësi nga shpallja ose jo fajtor, varet edhe mandati i tij në krye të bashkisë së Himarës. Po le të ndalemi pak tek po flas në një situatë hipotetike. Le të ndalim pak Bela, të lutem të dëgjoj. Le të ndalemi pak jo tek procedura ligjore, të ndalim pak tek votat. Zoti Beleri është shpallur fitues me 19 vota më tepër, me një garë shumë të fortë ndaj zotit Goro. Si ka qenë trendi i votave me atë që ke parë? Ku ka marrë më shumë vota zoti Goro? Ka marrë vota të banorëve të qytetit Himarës apo të fshatrave? Pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë, mbështetja më e madhe e zotit Beleri ka qenë nga qyteti Himarës, nga qyteti Verniu dhe nga njësi administrative e Vunojt. Kanë qenë këto njësi administrative, si kunder e thashe dhe vetë qyteti i Marës, që e kanë dhënë votën fitimtare zotit Beleri. Nuk ka qenë hera e parë, Landi, që zoti Beleri aspiron të jetë në krye të bashkisë i Marës, ka qenë edhe në vitin 2015, ku ai sërish ka kandiduar përballë zotit Zotit Beleri, më përndjes Zotit Goro, por aso kohë ai nuk arriti të fitonte në siglën e PKD-një, lokalet e 2015-ës. Po ashtu, edhe në vitin 2019, pati një tjetër tentativ nga ana e Zotit Goro për të marrë qeverisjen, le të themi, të bashkisë së Himarës, por aso kohë duke qenë se zoti Goro shehu një dënim të tij në vitin 2003, i cili ka qenë për nxitje dhe nacionalizëm, nxitje të urrejtjes kombëtare dhe nacionalizëm. Jo Goro, Beleri. Ndjes, ju kërkoj ndjes, zoti Beleri. Zoti Beleri, ju kërkoj ndjes. Në 2003-shin ai është dënuar me vendim të gjykatës së Vlorës për nxitje të urrejtjes dhe nacionalizëm, gjë e cila në vitin 2019 i pamundësoi atij nga KQZ-ja të kandidonte duke qenë se fshehu këtë dënim në formularin e dekriminalizimit. Bela, edhe një pyetje të fundit, lutem, se duhet ta mbyllim për shkak se kemi edhe kolegët e tjerë që do raportojnë nga qytetet e tyre. Sa është numri i votave që kanë ardhur të emigrantëve, pra në bashkinë e Himarës? Ka qenë i lartë numri i votave të emigrantëve, por nuk e ka pasur në KZZ për kase numër 88, nuk është bërë një ndarje e tillë se sa ka qenë. Kanë qenë mbi 2000 persona që kanë rritur nga shteti helen, nga shteti grek për të marrë pjesë në procesin e votimit. Edhe diçka të fundit, Landi. Nuk është hera e parë që një precedent i tillë ndodh, pra që një
një personalitet apresi fitore nga qelia e parafundimit, ka qenë edhe në vitin 2001 deputeti asë kohë kryetari i Partisë Demokratike të Tropojës zoti Asgan Haklaj, i cili është arrestuar në akuzën e organizimit të një sulmi ndaj gjykatës dhe komisariatit të Tropojës. E, në këto kushte është hera e dytë, mirëpo do të presim gjithmonë hetimet që të hedhim dritë mbi fatin e bashkisë. Mirë, Bela, faleminderit për këtë raportim. Përpara se të kalojmë në një lidhje me Sido Barkajn nga Shkodra, e si do të presësh vetëm 2 minuta sa të japim dhe kronikën e Fredi Belerit, pra i cili e ka marrë bashkinë e Himarës duke qenë nga Burgu. Le ta japim edhe këtë kronikë meqense po flisim për Himarën dhe kalojmë pastaj tek Shkodra, flasim për kryeqendrën e Veriut. Fredi Beleri, edhe pse në Burg për blerje votash, ka fituar mandatin për të drejtuar Himarën për 4 vitet e ardhshme, me një rezultat shumë të ngushtë kundrejt kandidatit socialist Jorgo Goro. Fredi Beleri nga koalicioni Bashk Fitojmë ka kryesuar me 19 vota, ndërsa ishte kutia e fundit që vendosi fatin e tij. Beleri ka marrë 3837 vota në total, kundrejt 3818 votave të Jorgo Goros. Gjatë procesit të numërimit të votave, në këtë bashki nuk kanë munguar tensionet pasi disa nga numëruesit kërkuan pushim. Pas rezultatit, mbështetësit e Belerit kanë dalë në rrugë për të festuar fitoren. Ndërkohë nga Burgu, përmes një mesazhi në rrjetet sociale, Beleri falenderoi të gjithë mbështetësit e tij. Demokracia fitoi, Himara fitoi. Mirënjohës për të gjithë ata që treguan burrëri, i mirë kuptoj të gjithë ata që terrorizmi u mundua t'i nënshtroj. Sot nuk ka humbës dhe fitues, janë të gjithë qytetarë të Himarës dhe unë si kryebashkiaku i tyre dhe si i pari mes të barabartëve, do të përparojmë së bashku që të bëhemi akoma më të fort në mbrojtje të demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Kreu i PBDN-një, Vangjel Dule, tha se kjo nuk është një fitore e thjeshtë për një triumf. Është triumf për zotin Beleri, është një faqe e re për Himarën. Dhe insistoj, bashkia e Himarës, duke përfaqësuar të gjithë pa përjashtim, do të jetë një model i ri. Dhe ju garantoj se pavarësisht rezultateve zgjedhore, sot këtu në Himarë u thie autokracia e Edi Ramës. Beleri tashmë është zyrtarizuar si fitues i bashkisë së Himarës, po duhet parë se çfarë do të ndodhë me çështjen e tij penale. Ai akuzohet për korrupsion aktiv në zgjedhje, nëse shpallet fajtor, mund ta humbas mandatin, duke bërë që në këtë bashki zgjedhjet të zhvillohen sërish. Pasionet e Partisë Demokratike të opozitës nuk janë më të tilla, e Sido Barkaj ka ndjekur garën e fortë të zhvilluar për kryeqendrën e Veriut, për qytetin e Shkodrës, për bashkinë e Shkodrës, e cila tashmë nuk ka më asnjë dyshim se ka bërë divorcin me opozitën pas një dashurie, le të themi 30 vjeçare, më shumë se 30 vjeçare, duke kaluar në kampin socialist, duke u drejtuar për herë të parë nga Benet Beci, kandidati fitues i Partisë Socialiste në zgjedhjet e së dielës. E Sido, si e shikojnë vetë shkodranët këtë ndryshim, këtë qasje të re të vullnetit të tyre politik, pra të lidhjes së tyre politike me Partinë Socialiste dhe me një drejtues socialist? Tani përshëndetje, ashtu siç e theksove dhe ti, është një ngjarje historike për Partinë Socialiste, ku më në fund do të drejtoj bashkinë e Shkodrës për 4 vitet e ardhshme dhe në krye të bashkisë do të jetë zoti Benet Beci. Në fakt një arritje e madhe për Partinë Socialiste në kryeqendrën e Veriut dhe një rezultat që nuk ishte i pritur as pak as nga partia, as nga koalicioni Bashk Fitojmë, por as nga Partia Socialiste. Kjo për shkak sepse Bars Pahia pretendonte dhe ishte i sigurt për fitoren e mandatit të radhës në krye të bashkisë të Shkodrës, por nga ana tjetër gjithashtu socialistët ishin të bindur për fitoren e tyre, por asnjëherë me një diferencë dhe me një shkëputje votash prej 12.000 votash në favor të zotit Beci. Sipas tyre ata kishin pritshmëri për fitore, por jo me një distancë të madhe votash siç realisht edhe ndodhi. Deri në këto momente që flasim, në fakt pritet zyrtarisht dhe certifikimi zyrtar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ku do të jetë zoti Benet Beci kryetari i ri bashkisë së
Shkodrës, nuk është bërë akoma përditësimi për kutinë e fundit për Bashkinë e Shkodrës, gjithashtu dhe për një kuti ka mbetur peng zyrtarizimi edhe për Vaun e Dejes, bashki tjetër që mbulohet nga qarku i Shkodrës. Aktualisht zoti Benet Beci pa përditësimin e kutisë së fundit ka arrit që të fitojë 34302 vota, ndërsa rivali i Barspahia ka marrë 22678 vota. Në fakt për qytetin e Shkodrës dhe për qytetarët e saj ishte një rezultat ku u shprehen me votën e tyre të lirë duke i besuar kësaj here pas më shumë se 30 vitesh që bashkinë e tyre të drejtojnë socialistët pra nga kampi i majt që nuk ishte ndodhur ndonjëherë për qytetin e Shkodrës. Edhe pak të përditësim të fundit që ti dhe, por me të dhënat që sapo transmetohe janë diku ke 7000 vota gati diferenca plus minus dhe ndërkohë duhet të cilë në vëmendje një reagim që ka bërë zoti Spahia pak më parë, pra në rrjetet sociale, ai ka shkruajtur, pra është reagimi i tij i parë, le të themi pas këtij rezultati, pas humbjes. Citoj, çdo pushtet i dal nga bota e krimit dhe nga parat e pista nuk jeton gjatë, ndërsa shpirti i lirë i Shkodrës i ka rezistuar edhe kohëve më të errta. Mirënjohje për të gjithë qendrestarët dhe ata që nuk bën kompromis për lirinë, shkruan reagimin e tij zoti Barth Spahia, tashmë kandidat humbës në Bashkinë e Shkodrës. Bie në sy në fakt se edhe ky qëndrim i zotit Spahia, ndonse diferenca ka qenë shumë e madhe, rezulton të jetë e tillë, qoft nga rezultatet zyrtare, qoft ato që priten me kutinë e fundit, që do bëhet e ditur pak më vonë. Pra, megjithëse kemi këtë rezultat dhe këtë diferencë, zoti Spahia flet për një pushtet të dal nga bota e krimit. Nuk e di gjatë procesit, gjatë fushatës dhe gjatë procesit të djeshëm, pra të votimit, ka patur pretendime zoti Spahia për ndërhyrje të botës së krimit në proces, apo ky është një pretendim i dal vetëm pas mësimit të humbjes? Me fakt landi një korrigjim sa i takon diferencës mes dy kandidatëve, kryeson zoti Benet Beci me 12000 vota, afërsisht më shumë se zoti Barth Spahia. Gjatë ditës së djeshme në fakt zoti Spahia në daljen e tij publike ku u shpreh sigurt për fitoren e tij dhe i pyetur nga gazetarët, tha se ka patur persona të inkriminuar në afërsi të qendrave të votimit ku kanë ushtruar presion qytetarëve që të votojnë kandidatin e majt për zotin Benet Beci. I ka bërë thirrje gjithashtu dhe organeve të drejtësisë si policisë së Shkodrës që të nisë hetimin në lidhje me këtë ngjarje. Megjithatë, zyrtarisht policia nuk ka marrë një denoncim nga Barth Spahia ose nga koalicioni Bashk Fitojmë për raste konkrete. Sa i takon procesit të votimit, ai ka shkuar plotësisht i qetë, gjithashtu dhe procesi numërimit të votave në të gjitha KZZ të shpërndarjen në qarkun e Shkodrës, por edhe në Bashkinë e Shkodrës ka qenë një procedurë e thjeshtë dhe ku ka patur mirë kuptimin e të gjithë numëruesve të dy paleve. Dhe pa incidente duhet të thënë këtë pa vit, pa nuk ka patur incidente. Nuk janë shënuar incidente, madje ajo që absolutisht nuk janë shënuar incidente, madje është për të theksuar që ndryshe nga vitin e kaluar ku garonte Barth Spahia dhe Majlinda Angoni ose përpara dy vitesh ku kanë qenë zgjedhjet parlamentare ka patur prezencë më të shumtë të militantëve partijak pranë KZZ-ve. Këtë herë ky numër ka qenë e tejet i ulët. Zoti Benet Beci në fakt vizitoi nga afër. Jo, e sido se nuk kemi shumë kohë, neve e kemi të qartë tashmë panoramën e Shkodrës, zoti Beci është fitues, zoti Barth Spahia flet për ndërhyrje të botës së krimit, gjithsesi Shkodra ka vendosur të kaloj majtas të paktën për 4 vitet e ardhshme. Ndërkohë, në Sarandë kemi një lidhje tjetër, Alma Çelaj, së pari Alma të lutem na trego çfarë ndodhi në Finiq, pasi atje procesi përfundoi vetëm pak më parë, si është situata atje? Përshëndetje Lande, në fakt Finiqi ka qenë bashkia e fundit e cila ka shpallur rezultatin e saj rreth orës 14:30 minuta. Ne kemi dëshmuar të gjithë numërimin e kutive të fundit. Ka patur në fakt edhe një detaj interesant ku kostari fshat i Finiqit ka patur të gjitha votat si të pavleshme, janë shpallur të tilla për shkak se mungonin vulat në secilën prej tyre. Por rezultati ka qenë le të themi ka triumfuar Mega, minoriteti etnik grek për të ardhmen në aliancë me Partinë Socialiste të Shqipërisë me kandidat Romeo Çakulin me 2272 vota. Është ndjekur pas nga Leonida Kristo, i cili duhet ta theksojmë ka qenë në krye të Bashkisë Finiqe në vitet 2015-2019
me Aleancë, me Bashkëfitoj, me 1911 vota, për të lënë pas zoti Leonida Papa të Partisë Demokratike me 1705 vota. Ka qenë një proces i qetë, edhe pse ka qenë një ndërbashki që ka bërë më tepër pushim, duhet ta themi këtë, por ka patur dhe një incident që është e vërteta, ku një nga numëruesit është rrëzuar nga platforma ku kryej numërimi, por për fat të mirë rezultati ka dalë rreth orës 14:30 minuta, siç e thash pak më parë. Ngjyrosjes Mavit të gjithë Shqipërisë nuk i ka shpëtuar dhe Sky Jugor i saj, gjithashtu kjo tendencë është ndjekur edhe nga tre bashkitë e tjera. Dhe një pyetje e fundit, duket se kemi patur një pranim normal të rezultatit në bashkinë e Sarandës, në mos gaboj kandidatët kanë uruar njëri tjetrin për fitoren, apo jo? E vërtet, edhe pse kemi patur një pjesëmarrje të ulët krahasuar me vitin 2015, ku kanë votuar 32% e zgjedhësve të regjistruar për të votuar, në krahasim me 2015 ku ka votuar 37%, sërish në momentin që zoti Olton Çaçi është vendosur në karrige në kryetarit të bashkisë për 4 vitet e ardhshme, ka patur konsensus dhe ka patur një formë dashamirësie dhe qytetarie në pranimin e këtij rezultati, ku të gjithë në një farë mënyrë kanë bërë urimin e tyre, jo vetëm ata që kanë qenë dashamirës Partisë Socialiste, por gjithashtu edhe kahet e tjera politike të ndodhur aty. Mirë, Alma Çele, faleminderit për këtë raportim dhe për mbulimin e fushatës dhe të procesit të votimit në bashkitë e jugut, përkatësisht në Sarandë dhe Mtej. Ndërkohë, kolega Moza Ibra nga Durrësi në Mosgaboj është gati. Moza, që mund të na thuash për përmbylljen e procesit të numërimit të votave në Durrës, ku tashmë nuk ka asnjë surprizë dhe për emrin e fituesit apo jo? Nuk është se pritet më surpriza nga ecuria e procesit të numërimit të votave, vetëm rreth një orë gjysmë më herët u mbyllë procesi i numërimit në KZA zonë numër 23, e cila përmbante 77 qendra votimi, nga ku rezultoi që Emirjana Sako, kandidate e Partisë Socialiste, grumbulloi 10.416 vota, përballë 8.983 vota të grumbulluara nga kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Igli Cara. Si pas të dhënave, 587 vota kanë rezultuar të pavlefshme të numëruara në këtë KZAZ. Ndërkohë, në total, kanë mbetur edhe 73 qendra votimi për të përpunuar. Socialistët janë të bindur që fitoria tashmë u përket atyre dhe që ecuria e mëtejshme e procesit të numërimit nuk do të ndryshojë rezultat. Ndërkohë, nga kampi demokrat i koalicionit Bashkëfitojmë nuk ka patur asnjë reagim apo asnjë kundërshtim, kontestim të ecurisë procesit të numërimit deri më tani. Mirë, Moza Ibra, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Durrësi. Fushata ka qenë e qetë. Kemi edhe një, le të themi, një mungesë reagimi, çka tregon që kundërshtari politik i socialistëve në bashkinë e Durrësit, Igli Cara, me sa duket e ka pranuar këtë verdikt të qytetarëve durrësak dhe nuk ka shprehur ndonjë pretendim, të paktën deri më tani. Nuk e di nëse mundet që të japim edhe një raport të shkurtër për shembjen e bastioneve të opozitës në zgjedhjet e së dielës. Le të digim këtë material dhe kthehemi sërish. Partia Socialiste duket se ka triumfuar edhe në bastionet që janë cilësuar prej vitesh të Partisë Demokratike, si Shkodra, Tropoja, Devolli dhe Kamsa. Pas më shumë se 30 vitesh, Edi Rama duket se është shumë pranfitores në bashkinë e Shkodrës. Kandidati socialist Benet Beci ka krijuar një avantazh të dukshëm dhe rivalit të tij të koalicionit Bashkëfitojmë, Bardh Spahia. Deri më tani, Beci ka marrë plot 32.282 vota kundër Spahijës, i cili ka marrë 21.259 vota. Po ashtu edhe në vend lindjen e krye demokratit Sali Berisha në bashkinë Tropoj, triumfoi Partia Socialiste. Kandidati PS-së Rex Biberi kryesoi me 5.126 vota, përballë kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë, Besnik Dushaj, i cili mori 4.876 vota. Ndonse në zgjedhjet e vitit 2019 nuk kishte një kandidat përballë, Biberi këtë herë ka mundur të marrë besimin e tropojanëve me një diferencë prej 250 votash. Ndërkohë edhe Bashkia e Devollit i është besuar për 4 vitet e ardhshme kandidatit të Partisë Socialiste Eduard Duro me 8.376 vota, ndërkohë kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Elvis Hajdërli ka fituar 8.011 vota. Në një deklaratë për media, Duro e cilësoi një fitore për të gjithë Devollin. Ka vështirësi të veta, por duke patur që Devolli quhej një traditë tradicionaliste djatë, ekzistonte vështirësia e
kësaj gare, por çdo gare e vështirë ka kur mbaron me një fund të bukur është gjithmonë e bukur. Meqen se në Devoll un mandatin tim të parë mora pothuajse në tavolinë, pasi nuk quaj gare ajo garë që ne zhvilluam në 2019, duhet ta promovonim që fitonin Devoll dhe me garë. Fitoria e parë e të majtës në bashkinë e Devollit në gjithë territorin e bashkisë së re dhe unë besoj që në bashkinë Devoll nuk ka fituar Edi Duro, por ka fituar qytetaria e Devollit. Ndërsa drejtuesi politik i qarkut Niko Peleshi e cilësoi fitoren si hapje në një faqe e të re të historisë moderne në këtë bashki. Devolli sapo ka hapur faqen e re të historisë moderne. Kjo është e gjitha frut edhe produkt në ratë pari njerëzve të thjeshtë. Kësa tani është produkt i një konkurence shumë të fort, por që përmbyllet me fitoren e merituar të Eduard Duros, Parti Socialiste, e mbi gjithë të njerëzve që si që shikoni sot gëzojnë për të ardhmen. Tradicionalisht kështu ka qenë. Tradicionalisht ka qenë kështu. Tani tradicionalisht do të jetë ndryshe. Do të jetë bukur, do të ketë shumë punë, do të ketë shumë investime, do të ketë shumë besim dhe ne do të ndërtojmë një histori të re. Surprizues ishte edhe rezultati i bashkisë Kamës, ku kandidati i Partisë Socialiste, Rakip Suli, do të drejtoj për një tjetër mandat këtë bashki. A i fitoj me 27.856 vota, kundër rivalit të ti politik të koalicionit Bashk Fitojmë, Arjan Hoxha, i cili arriti të marë 16.306 vota. Dhe këtu kemi përfunduar këtë pjesë të maratonës zgjedhore 2023 në ekranin e Vision Plus, ndërkohë që sot në mbrëmje në orën 19 dhe më pas në orën 21, kolegët Aleksander Furxhi, Vera Borake dhe Alban Dudushi do të vinë sërish pranë jush me zhvillimet e fundit për sa i përket procesit të numërimit të votave dhe shpalljen zyrtare të fituesve të këtyre zgjedhjeve. Bashkë në rrugë të takofshim.